pret për të parandaluar fatkesi dhe tragedi tjera për familjet shqiptare dhe tronditet të tjera për të gjithë opinionin shoqëror në vendin ton. Ndaj i bëthirje, medias dhe shoqërisë civile të monitorojnë hetimin dhe njëkohësisht të ecim të gjithë së bashku me transparencë të plotë deri në ndëshkimin e autorve të kësaj tragjedie që mban vetëm një emër, policia patronazhiste e Edi Ramës. Faleminderit.